Shqipëria ka përjetuar ngjarje të mëdha në tre dekadat e fundit, por ajo që nisi rrugëtimin e vendit ton drejt më së shumtit panjohurës apo një historie krejt ndryshe do të niste në dy korrikun e vitit 1990, kur në Shqipëri u shënuar ngjarja më e bujshme, ajo e eksodit të shqiptarve. Sot është dy korriku, data që na kujton një nga ngjarjet më të mëdha politike dhe të bujshme në fundin e regjimit komunist, ngjarja që i dha grushtin e fundit diktaturës dhe që çoi me shpejtësi në fundin e saj. Regjimi komunist i Tiranës ishte një regjim i mbyllur që nuk kishte lidhje me vende perëndimore, por kishte vetëm marrëdhënie formale me vendet komuniste europiane e disa vende të papërfillshme aziatike e afrikane. Edhe pse Shqipëria kishte marrëdhënie me 105 shtete të botës, pesha e Shqipërisë ishte shumë e vogël dhe në shumë raste me nam të keq. Ky nam i keq i kushtohej formatit të regjimit dhe trajtimit kriminal që ai bënte popullit të vet. Shqiptarët ishin jo pak, por një popull i rrezkosur dhe i uritur. Ushqimet e racionuara me tallona, jetesa e keqe në fshat ku nuk njihej as buka e grurit, e kishin bërë shqiptarin të konkuronte për nivelin e jetesës me vende të dorës së tretë në Afrikë. Ajo që ndodhi në dy korrik të vitit 1990, kur shtetasit shqiptar u dyndën në ambasadat e huaja, kishte të bënte me kundërveprimin e njerëzve më të guximshëm që prisnin ndryshimin e madh. Regjistri i të larguarve të dy korrikut përfshin gjithsej 4764 persona, por nga këto janë hequr 9, pasi mundet të kenë dalë para ikjes duke mbetur në total 4755 vet. Nga lista janë kthyer në Shqipëri 17 persona, kryesisht nëpërmjet aeroportit të Rinasit. Përveç personave në ambasadat kryesore, vlen të bëhet e njohur edhe fakti se shumë persona të tjerë janë futur në ambasada të tjera. Për të rregulluar disi imazhin e prishur keqas nga ngjarjet e ambasadave, më 13 korrik të vitit 1990, regjimi organizoi një miting masiv, të cilin e zëtëronte heshtja, e ku fjalën kryesore e mbajti Xhelil Gjoni, e më pas, përfaqësuesi veteranëve, intelektualëve dhe përfaqësuesi rinisë. Ruajtjes së regjimit, autoritetet komuniste filluan të japin ngjyrime patriotike, duke thënë se vetëm regjimi tyre i kishte siguruar vendit, liri e pavarësi. Dy korriku është data simbol, sepse me këtë akt, shqiptarët i dhanë një goditje të rëndësishme politike e regjimit në fuqi, kur shqiptarët e nisën vetë përmbysjen e diktaturës komuniste.